Përshëndetje nderuar miq të ABC News. Do të jemi tani me parashikimin e motit për sa i përket kontinentit evropian dhe vendit tonë për ditën e sotme. Sipas me to al, vranësira dhe rrebeshë shiu do të kemi në zonat qendrore dhe në juglindje, ndërsa kthjellime dhe vranësira kalimtare do të mbizotrojnë pjesën tjetër të kontinentit evropian, por më të dukshme do të jenë në gadisullin iberik. Do të njihemi tani me parashikimin e motit për sa i përket vendit tonë për ditën e sotme. Sipas me to alb, thellimet pakta dhe vranësira të shpeshta do të dominojnë kushtet meteorologjike në territorin shqiptar, duke sjellë kështu rreshje të pakta kryesisht në zonat veriore, ndërsa mbasditja do të fuqizojë vranësira në territor duke sjellë rrebeshje shiu në veri dhe në juglindje, ndërsa rreshje të pakta në zonat izoluara do të kemi në qendër dhe në lindje. Mbrëmja do të sjellë kthjellime dhe vranësira kalimtare, ndërkohë temperaturat janë rritur në orët e para të mëngjesit dhe në mesditë, duke shënuar maksimalisht termometrin 32-33 gradë Celsius. Era do të vijë të frymë mesatare me shpejtësi 30 km në orë dhe drejtim kryesisht verior. Kjo do të bëjë që në brizë gjelbëtare të gjenerohet dallgëzim 2 ball. Shohim tani tabelat dhe temperaturat minimale dhe maksimale të qyteteve kryesore të vendit, rajonit dhe të Evropës. Ndiqim grafikat. Shqipëria sot. Europa sot. Do të njihemi tani me parashikimin e motit për sa i përket kontinentit evropian dhe vendit tonë për ditën e nesërme. Sipas me to al, vranësira dhe rreshjet herpasershme do të kemi në gadisullin e Ballkanit, ndërsa vranësirat më të dukshme do të kemi në zonat perëndimore. Thellimet dhe vranësira kalimtare do të mbizotrojnë pjesën tjetër të kontinentit evropian, por më të dukshme do të jenë në gadisullin iberik. Do të njihemi tani me parashikimin e motit për sa i përket vendit tonë për ditën e nesërme. Sipas me to alb, thellimet pakta dhe vranësirat shpeshta do të dominojnë kushtet meteorologjike në territorin shqiptar, por më të dukshme do të jenë në zonat jugore. Mbasditja fuqizon vranësirat në territor duke sjellë rreshje të përkohshme kryesisht në jug dhe në juglindje, ndërsa rreshjet pakta në zonat izoluara do të kemi në qendër. Kushte këto që do të vijojnë edhe përgjatë natës në zonat qendrore. Temperaturat janë rritur në orët e para të mëngjesit dhe kanë mbetur konstante në mesditë, duke shënuar maksimalisht termometrin 32-33 gradë Celsius. Era do të vijojë të frymë mesatare me shpejtësi 45 km në orë dhe drejtim kryesisht verior dhe veri lindor. Kjo do të bëjë që në brizë gjelbëtare të gjenerohet dallgëzim mbi 2 ball. Ky pra ishte dhe moti për ditën e nesërme. Unë falenderoj që qëndruat me ne. Tani do të shohim tabelat e temperaturat minimale dhe maksimale të qyteteve kryesore të vendit, rajonit dhe të Evropës. Bashkëmirëpafshim. Shqipëria nesër. Europa nesër.